Përshëndetje shikues të nderuar të Koavizionit, sonë të tëftuar në këtë emision kam disa nga kandidatët për kryetar të komunës e Prizrenit. Sonte në këtë debat mungon kryetari aktual pra që ka qeverisur me komunën e Prizrenit, zoti Ramadan Muja, si ashtu, po ashtu mungon edhe zoti Ekrem Kryzeu nga Lira Demokratike Kosovës, si dhe Zafer Berisha nga Bashkimi Demokratik. Mirë po, ne sonte do diskutojmë në pika të gjëra për planet të cilët kanë bërë ta kandidat për të qeverisur me komunën e Prizrenit. Në anën time të djathtë kam zotin Lulzim Kabashi nga AK-ja, mirë se erdhën në këtë emision. Zotin Fadil Kryezeu nga Nisma Qytetare për Prizrenin, mirë se erdhët. Kam të ftuar po ashtu zotin Fadil Softa nga ADK-ja, mirë se erdhët. Zotin Ardo Rexhaj nga Lëvizja për Vendosje, mirë se erdhët. Faleminderit. Zotin Beni Kizolli nga Partia Konservatore, mirë se erdhët. Po ashtu të ftuar kam zotin Bajtim Kosova nga Partia Drejtësisë, mirë se erdhët. Si dhe zotin Naser Bresa nga AKR-ja. Mirë, atëherë me që në këtë emision nuk e kemi pra kryetarin e komunës, ne do të merremi pak më shumë dhe më gjërësisht me planet e juaja për të qeverisur komunën e Prizrenit. Do të fillojmë me juve, zoti Kabashi. Çfarë keni paraparë ju të ndryshoni në qeverisjen, pra nëse ju do të jeni kryetar në qeverisjen e Prizrenit? Për me qenë ma korekt, për paraqytetarët e Prizrenit e para punës ka qëndoshtën edhe kandidat tjerë sfidant për kryetar komunën me qenë këtu prezent. Kjo po të regon edhe njëherët mungesin e kurajës mu balafaqu me problemet me cilat qytetarët e Prizrenit janë balafaqu dy qeverisjet e më pashme, me ka dy mandate, dhe mendoj se nuk është maspari respekt dhe nuk është e drejt për qytetarët e Prizrenit të bojkotojnë këto takime. Me gjithat, ne kemi orë se cili ta shpalosin programin tonë, kështu që do të vazhdojmë ato tje. Koalicioni AKLD angazhohet që në Prizrenit këtë mirë qeverisje dhe të kthehet besimi qytetarëve në qeverisin lokale. Në fokus të qeverisës tonë, për 4 vit tashme kemi zhvillimin ekonomik të bazuar në 4 shtylla kryesore të ekonomisë dhe atë të fillun nga funksionalizimi zonave industriale, bujqësia, turizmi dhe ndërtimtaria. Gjithashtu, në mandatin tonë 4 vjeqar, kemi llogaritë që buxheti i komunës të mirë përdoret, apo të ndohet si pas prioritete dhe jo si pas nevojave klienteliste, si që është bënë deri më tash, por një luftë të pa kompromis do të kemi edhe ndaj korupcionit, i cili është nga gangrena apo ajo keqja më e madhe që i vjen qeverisës lokale. Ne e dimë që në qeverisën lokale nuk kemi nevojë me bë politik, po më shumë jemi ekzekutiv dhe jemi në pozita të menaxherit të një familje të madhe sa të bërjes politik. Unë si kandidat dhe nëse si kryetar komune do të synoj që përmes atyre katër shtyllave që i përmenda më herët, do të krijoj vende pune. Qëllimi kryesor është hapja sa më shumë vende pune, për këtë shkak edhe jemi fokusuar në këto katër shtylla, me synimin që në fund mandatit 4 vjeçar, çdo familje në komunën e Prizrenit ta ketë së paku një të punësuar. Por qëllimi kryesor apo i fundit është punësimi të gjithë atyre të cilët janë pa punë dhe kanë nevojë për punë. Si do të arrihet kjo? Te funksionalizimi i zonave industriale, kur e thash, Prizreni ka 4 zona industriale të cilat deri më tash nuk e kanë kryer punën për cilat janë caktuar ato, sepse nuk ka pas asnjë interes dhe asnjë investim në këto zona industriale. Qëllimin tonë kemi që prej buxhetit komunës të ndajmë mjete për funksionalizimin e këtyre zonave përmes ngritjes apo investimit në infrastrukturë, dhe atë në mënyrë progresive, aq sa kemi investitor dhe aq do të investojmë edhe në infrastrukturën e këtyre zonave industriale me qëllim që të bëhen joshse për investitorët vendor, atyre diasporës dhe të huaj, me qëllimin e vetëm që kur të vinë në Prizren në pas një ambient apo një klim të përshtatshëm sa i përket krijimit biznisit. Në investitorët në Prizren nuk mungojnë, po deri tash qasja dhe pritja ndaj këtyre bizneseve ka qenë jo profesionale dhe realisht nuk kanë pas ndonjë mundësi për me shkumë ato tje. Ne do të krijojmë një zyrë të pritjes për investitorët në ndihmë të tyre për rregullimin e dokumentacionit dhe gjithçka që ka nevojitet për me fillu një biznis të ri në Prizren, në këshillat në aspektin profesional, dhonja tokës në shfrytëzim pa pagesë përveç shpenzimeve vjetore të cilat janë për shërbimet komunale. Gjithashtu bujqësia si sektori i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik, për ne po një për bujqësinë pastaj, për bujqësinë ta kemi pikë të veçantë. Zoti Kryezeu, çfarë keni paraparë ju që ndryshoni komunën e Prizrenit? Ju faleminderit. Më lejoni të përshëndes në radhë të parë teleshikues të huaj qytetarët e Prizrenit, kudo që janë.
dhe të sjell para tyre faktin se nisme qytetare për Prizrenin erdhi në këtë zgjedhje si rezultati asaj që partitë e mëdha që qeverisen me Prizrenin bën një riciklim të kandidatëve, duke sjell kandidat që në fakt nuk premtojnë shumë në shumë aspekte në radhë të parë në kuptimin e energjisë që duhet të ketë një lider. Po, ju drejtoni kështu, cilëve kandidat ju drejtoni? Mendoj për leadership, për kandidatet e Lidhjes Demokratike dhe të Partisë Demokratike, natyrisht të dytë, dhe të pas parasysh se ata kanë qenë në qeverisje komunale dhe pastaj të pa mënyrën e qeverisjes së deri tashme. Nisma qytetare për Prizrenit erdhi në zgjedhje për dëshmuar dhe një aktivizëm qytetar brenda këtyre zgjedhjeve me një platformë të vetën e cila mbështetet kryesisht në kulturë dhe trashëgimi, pasaj në arsim, shëndetësi dhe zhvillim ekonomik. Qyteti i Prizrenit duke u karakterizu me lartësinë e tij, me të qenit simbol i qyteteve që vizitohet vazhdimisht dhe shumë prej tujve dhe natyrisht edhe vendorve, një qytet që ofron ngrohtësi, ka një jetë kulturore bukur të mangët. Jetë kulturore e cila kërkon një mbështetje e që do të ketë prej nismës qytetare të Prizrenit, tu fillu prej aktivizimit të atrit të qytetit, ngritjes së kualitetit ti, mbështetjes e projekteve të ti, pastaj mbështetjen e shoqërive të ndryshme kulturo-artistike që kryen veprimtarinë e vet në Prizren, si kurse nxitjen e trive që të merren edhe më shumë me aktivitete tjera kulturore, organizimin dhe ngritjen e një muzeu të qytetit të Prizrenit që këtij qyteti i mungon. Gjithashtu, nisma qytetare për Prizrenin ka paraprakisht në programin e saj një angazhim të veçantë, sidomos për rinin shkollore, në kuptimin e organizimit të jetës kulturore dhe sportive brenda për brenda shkollave, sidomos të shkollave të mesme, të ulta dhe të larta, duke ofruar buxhet të veçantë, ndoshta modest, por që do të krijon të kushte që tri tante mund të jenë aktiv, jo vetëm në procesin mësimor, po edhe në jetën e mëpastajme. Pastaj angazhimi për suportim të klubeve sportive, po sot këtu në vëmendje klubin e Lirisë, që është klubi më i vjetër i futbollit në Kosovë, por sot është në gjendje, mos tham edhe mizerabel, nuk kam mbështetjen e duhur dhe nuk garon më në ligën e parë të Kosovës, në kuptimin e ngritjes së kapaciteteve edhe të stadionit të qytetit, ndërtimit të terreneve të reja sportive. Duke sa i përket zhvillimit ekonomik, natyrisht që programi jon mund të ketë ndonjëherë edhe përputhje me programin e partive tjera, sepse por që në fakt nuk ka premtime marramense, premtime të mëdha, por që janë të prekshme. Në radhë të parë, kthimi dhe futja nën menaxhim të pronës publike në komunën e Prizrenit, siç janë parkingjet publike, manej komuna e Prizrenit disponon me një numër të madh të lokaleve të cilat do duhet të ktheheshin në menaxhim të drejtë për drejtë të komunës për të realizuar të ardhra të mira për komunën vetanake. Dhe në këtë plan ne do të fokusohemi edhe në ndihmën e shoqatave të ndryshme për zhvillu aktivitetin e tyre, por jo ato shoqata të mbeten në mshirën e kohës. Këto ishin disa prej pikave që do të thotë. Zoti Sota, ju padyshim që në planin tuaj qeverisës keni paraprakisht ato këto pjesë ekonomike. Cilat janë pikat kyçe që ju do t'i ndryshoni dhe t'i fuqizoni në komunën e Prizrenit në rast se ju vini në pushtet? Së pari për shëndesje, juve dhe opinionet këtë vës. Programi Alternativa Demokratike e Kosovë është njëndër programeve që ka para pa dhe si e ndryshime duhura për Prizrenin dhe gjështë. Në programin është para pa ekonomia e prolluase. Do më thënë, në kuadrat e ekonomisë prolluase, aty zhvillohet shumë dega tjera, aty zhvillohet për shembull turizmi, si mba zhvillimit ekonomik prolluese, e ngren me vetin turizmin, mandej zhvillon edhe lëmit tjera, po ashtu, por kryesisht Alternativa Demokratike e Kosovës është orientuar sa ma tje për me ngre prej si ashtit investitor që dojnë me investu edhe me hapë vendet e treja, vetëm punësim, punësim edhe punësim, se e kemi probleme me punë,
Na në Prizren kemi 170.000 banor, prej 170.000 banorve kemi 49.000 persona që presin pun, du më thonë qysh duhet të punojmë e qysh duhet të zhvillojmë industrin për me punësu asi këtë potencial që është, si mi thonë, një potencial nuk shfrytëzohet. Momentalisht gjenden në si mi thonë, pa punë. Por, na e kemi rezultate, i kemi disa programe, për shembull, i kemi riciklimin e betorinave, që është një vlerë bukur shumë, aty punësimi paraqitet, do më thonë, punësot nimi vetë, dhe tardhura tjo në shumë boliqme. Përveç asaj, kemi zhvillimin e turizmit, në kuadrat të zhvillimin e turizmit, është akvaparku, ose ashtu quajtur, Disneylandi i vogël Prizreni, se Prizreni meriton me pas një objekt si soi, për arsye se aty zhvillohet kultura, aty zhvillohet dokufesti edhe festet tjera që po ka nevoj për Prizrenin. Na patjetër duhet të orientohemi më tepër për zhvillimin industrit prodhuese. Na kemi edhe në bujqësi, para së thatë bujqësia, por ma te për jemi orientum për bujqësi, se aty i kemi disa problemi që... Do të diskutojmë, pas ta pjesë veç bujqësi në ta kemi pjesë të diskutimit. Mi, Zëti Regjaj, ju këni qenë ndër kritikus në shtamë të mbëj të pushtetit aktual në Prizren. Cile është vizioni juaj për Prizrenin ndryshe? Falenderoj shumë. Sidomos për epitetin kritikus, mendoj që kemi qenë opozita vetme në qytetin e Prizrenit dhe në momentin kur vendosja pra së pari herë ka hyrë në zgjedhje komunale, ne kemi hyrë për t'i dhënë fond pra dy doktorëve të cilët e kanë korruptuar qytetin dhe e kanë degraduar skajshëm. Pra njëri e qërem kreziu e dogji komunën e Prizrenit, i cili pra nuk ka as kurajo të vijë në këto debate televizive të cilat i mbajmë, dhe tjetëri më shumë pra ri në koltukun e para drejtësisë sësa në koltukun e zyrës së punës, pra ndaj edhe nuk vije këtu dhe me gjithatë me ndonë pra dhe shpreso në votën e qytetarë. Që të dy pra, ne me ndojmë që përmes zgjidhjeve tona dhe përmes atyre që kanë bërë, në fakt, prej atyre që veti kanë bërë për qytetit e në Prizrenit, me ndojmë që qytetari duhet të konotoj pra ndryshim dhe qyteti i Prizrenit po arsish pra të ndryshoj me siguri. Kjo është e para dhe dyta, me ndojmë që qytetarët e Prizrenit duhet të dalin masivisht në zgjedhje, pra të marrin familjet dhe rrethet e tyre, pra edhe nëse nuk e votojnë në vendosin, ata pra me gjithat duhet të bëjnë një gjithë të tilë, sepse mëzdalja e qytetarëve në zgjedhje po konëton pra që me gjithat po zgjidhen pensionerët të cilët pra duhet realisht të përkundin nipat dhe mbesat e tyre dhe jo të udheqin pra qytetin. Në alternativën tonë qeverisëse, ne e kemi thënë disa herë, ajo i ka 35 pika dhe ne mendojmë, dhe më thonë që për mes 35 pikave të kemi zgjidhe konkrete, pra zgjidhe për Prizrenin, sepse ne nuk duhet të adurojmë këtë gjendje dhe këtë gjendje duhet të ndryshojmë. Në fakt, ne mendojmë që për mes dikotonomis, kultur dhe ekonomi, konkretisht për mes ruajtjes e trashëgimis kulturore, me qenë se qyteti Prizreni është karakteristik, dhe më thonë një qyteti që nuk i përket vetëm Prizrenazve, por i përket të gjithë shqiptarve, gjithandej ku ndodhen, ku komunitetet bashketoj njëra me tjetërën shumë mirë dhe nuk kanë pasur probleme, mendojmë që me gjithat duhet të arrijet deri të këndryshimi, dhe këndryshim vije kryesisht dhe mëmë për mes ekonomis e cila bazohet në kulturë, dhe kjo kulturë, pra, mendojmë që ka resor të zhvillimit ekonomik për së mbranda, sepse ne edhim, pra, këtë trashëgiminë e pasur kulturore dhe historike të Prizrenit, dhe kjo mund të krijohet shumë lehtë për mes cicerënve dhe udhëvrëfyesve turistik, më pastaj mendojmë që për mes bujqësisë të investojmë 7.3 milion euro në kryesisht subvencione që kanë të bëjnë me farëra, me mjetët të ndryshme, dhe në këtë farë forme mendojmë se kryesisht zhvillimi i qytetit, pra zhvillimi ekonomik i qytetit për mes kulturës, do të arrije në njëtën formë me zhvillimin ekonomik për mes bujqësisë. Ne nuk mund të ngrisim pra
kryesisht fabrikat të metalurgjisë së rëndë, dhe asë nuk i kemi 200 milion euro pra të gënyra dhe në formë demagogjike të premtuara, sepse ato e dim që janë, dhe më thonë, ondra surrealiste. Pra ndaj ne mendojmë që konkretisht Prizreni ka këto zgjidhje dhe këto zgjidhje pra në momentin e qeverisë, lëvizjes dhe vendosjes do të spatohen me përpikmëri. Mirë, atëherë, zoti Kizolli, cila është alternativa juaj për Prizrenin? Faleminderit. Në kuadër të Partisë Konservatore Kosovës, Kabineti i Qeverisjes së Mirë ka hartuar platformën politike, një platformë politike bazuar në planin zhvillimor komunal 2025. Si shqetësim kryesor në platformën politike kemi parapas zhvillimin ekonomik përkatësisht papunësi në qytetin tonë dhe për këtë si zgjidhje më afatgjatë kemi parapas hartime në master planet e zhvillimit ekonomik. Në kuadër planet do të hapet një zyre veçantë e cila do të ngarkohet me obligime që nga faza hartimi deri në fazën e implementimit dhe do të ofrojë këto shërbime, ngritje e nivelit të afaristëve, orientimit dhe këshillime për investimet të reja, stimulim në investimet prioritare. Koncepti i ri zhvillimit ekonomik në qytetin tonë zënë dhe veprimtarin do të trajtojë ndryshe, ku humbje e tyre do trajtohet si humbje e komunës, fitimi dhe pasurimi tyre do trajtohet si fitimi dhe pasurimi i komunës. Në këtë drejtim ne do të lirojmë nga pagesa biveprimtarim biznesore, do të lirojmë nga një ngarkesë, jo nga një obligim, sepse nuk ka qenë drejt ligjore, por nga ka qenë një ngarkesë. Tani më edhe në nivel të Kosovës 6 komuna kanë liruar nga kjo ngarkesë veprimtarin tregtare dhe prelluese. Më pas projekti tjetër e zona industriale, fatkesish komuna jonë edhe pse para 30 viteve ka pasu një zonë industriale, për tani më nuk kemi, nuk është funksionale, edhe pse komuna tjera më vogël se Prizreni, mundën me përmend si shembul edhe Therondën, ka një zonë industriale, Prizreni fatkesish nuk ka, në qeverisjen tonë do të formohet zona industriale fillimisht me një hapësir 200 metër katror, 100 veprimtari dhe me hapësir 1000 vend pune. Përderisa Prizreni është një qytet historik me vlera turistike dhe me pasuri natyrore, në qeverisjen tonë do të formohet qendra e re turistike me investime konsensuale. Projekti tjetër i rëndësishëm është tenderi BART, me këtë sistem do të harohet, do të mbetet në histori aplikimi i tenderimit me anë të zarfëve, po do të shëndrojmë në një sistem elektronik ku do të parandalojmë keq përdorimin dhe manipulimin dhe do të krijojmë një hapësirë më të madhe për transparent para qytetarëve. Pastaj kemi depolitizimin e shëndetësisë dhe arsimit. Në kuadër të arsimit do të aktivizojmë këshillat prindore me qëllim të forcimit bashkëpunimit shkollë prindëzënës, ndërtimin e bibliotekës së re dhe hapjen e çerdheve. Për çerdhe mund të veçojmë se në komunën tonë fatkeqësisht komuna e Prizrenit ka vetëm një çerdhe publike, përderisa i Stogu ka 5 çerdhe, Kamenica ka 4 çerdhe. Në nivel të komunës veprojnë çerdhet private, por me numër të vogël për të plotësuar kërkesat e qytetarëve. Në qeverisjen tonë për çerdhet publike deri në maj të vitit 2014 do të bëhet vlerësimi i hapësirave në kuadër shkollave të fillore në qytet dhe në vendet rurale. Deri në gusht të vitit 2014 do të bëhet plani detajuar financiar ekonomik për investime. Pastaj ky plan financiar do të integrohet në diskutim dhe në planifikim për buxhetin vitit 2015, ndërsa në kuadër të reformës politikave fiskale çellët private do të lirohen nga taks nga veprimtaria biznesore. Si projekt tjetër është formimi këshillëve të lagjeve, është një ide e re. Problemet në përlagjet tona janë për afërta, por investimet çdo herë kanë qenë të diskriminuara. Shërbimi ka qenë diskriminuar, mundem me thonë regionale, mundem me thonë partijake, në këtë mënyrë në kuadër të komunës, në çdo lagje do të kemi këshidhe që problemet e banorve të lagjeve do të artikulohen, do të identifikohen dhe do të drejtohen qeverisë nga ana e këshidheve të lagje. Këshidhet e lagjeve do të përbëhen duke u bazuar në përbërjen e asamblesë komunale. Pastaj është edhe transporti publik, një shqetësim tjetër në nivel të në komunën tonë. Transporti publik, fatkeqësisht në transportin tonë publik nuk kemi asnjë vendpritje me kozgjatje të lartë, me çmim të lartë,
në qeverisjen tonë do të marim parasysh dhe ky do të jetë qelësi i suksesit për zgjidhjen e menaxhimit të komunikacionit rrugor, do të ndërtojmë vendçëndrime të reja, shkurtimin e kohës zgjatjes dhe në pagesa do të kemi dy lehtësime para për qytetarë shtyrë në mosh, do të kenë lirim për transport publik, dërsa për kategori të tjerë, do të kenë dy alternativa falemësisht, do të kenë një bilet për dy relacione me brenda kohës së caktuar dhe bileta tjetër do të jetë javore dhe mundon. Po, mirë, zoti Osova. Po. Plani juaj qeverisës nga se ju do jeni në pushtet në komunën e Prizrenit. Po, fillimisht edhe unë ju përshëndes juve dhe gjithë qytetarët të komunës së Prizrenit dhe ata që janë në Margat. Plani i Partisë së Drejtësisë është se vijon në qeverisjen lokale. Unë dhe partia jonë që do të angazhohemi për një pushtet të drejtë, kur ky pushtet duhet të shoqërohet me eliminimin e pengesave të ndryshme juridike dhe financiare për të bërë qeverisën sa më funksionale. Si pike parë e kësaj është punësimi të rinjve, si që farën edhe parafosit e mi, nuk do të zgjatem, në punësimin e të rinjve dhe në hapje në vendeve të lira të punës, programi partisë sonë është për partneritetin publiko-privat. Dhe do të kërkojmë nga të gjithë të punësuarve jashtë, në botën e jashtëme, të mërgjimtarve dhe nga shteti turk që të na mundësoj hapjen e vendeve të lira të punës dhe njëkohësisht edhe nga banka islame për zhvillim. Si pike dytë do të kemi edhe mirëqenjen e qytetarëve në përmjet të ruajtjes dhe përparimit të vlerave morale, individuale dhe kolektive, si dhe emrimin në postet të rëndësishme të kuadrave me kualitetet të dëshmuara njerëzore, kombëtare dhe profesionale, fuqizimin e pushtetit lokal, eliminimin dhe diskriminimin e respektimit të plotët të drejtave të njeriut, sigurimin e qetësisë së plot publike, të jetës e pasurisë të qytetarëve, të qërën nëse së kriminalitetit dhe korupcionit në të gjitha nivellet e administratës dhe sfera tjera të jetës shoqërore. Krijimin e kushteve më të favorshme financiare për pushtetin lokal, investimet në infrastrukturë, menaxhim me objekte kulturore dhe sportive dhe mbrojtje sociale. Si pikë tjetër, është në programin e Partisë së Drejtësisë është edhe politika sociale. Ndim se shtresat më të rezikuara të kësaj shoqëre janë pensionistët dhe fëmijët. Për këtë, për një shoqëri demokratike dhe një shtet social, është më e nevojshme ruajtja e baraspeshimin ndërmjet ekonomisë së tregut, iniciativës së lirë dhe mirëqenies sociale. Arritja e këtij baraspeshimi është njëri nga problemet më të ndihshme dhe më të vështira për këtë shoqëri. Aty ku nuk ka drejtësi sociale, ka kriza edhe shoqërore. Duke u nisur nga kjo, partia jonë dhe unë do të angazhohem për një politikë sociale që do të siguroj përkrahje sociale dhe institucionale, materiale dhe edukative për kategoritë e ndryshme të rrezikuara në shoqëri, e veçanërisht për fëmijët banjak, personat me aftësi të kufizuar dhe me pengesa në zhvillim, për pleqët dhe të papunët. Mi, të dëgjojmë dhe zotin Bresa, ju dhe nivelin lokal pikë kjo që e kënë zhvillimin ekonomik, si dhe të bënë një zhvillimin ekonomik të komunës Prizrenit? Faleminderit për ftesën, njëkohësisht përfitoj edhe unë nga razi që të përshëndes të gjithë teleshikuesit në Prizren dhe Bexhar. AKR, në gjithë Alianca Kosovare, ka të dizajnuar programi për zhvillimin lokal, që njëkohësisht edhe është emërtuar si Prizreni qytet ekoturistik. Pikërisht emërtimi i qytet ekoturistik ka të bëjë me kartografinë e vetë qytetit dhe vlerat kulturore që ka. Të gjitha këto janë të koordinuar dhe të dizajnuar në atë formë që të jenë në shërbim të zhvillimit ekonomik. Që të kemi një qytet ekoturistik, duhet të jenë disa para kushte që vërtet ka një kosto, por dhëtë në vitin e parë dhëtë aludohet në gjitha pikat që dhëtë jenë me kosta më të ullit për të kryuar mundësi për investimet të ndryshme. Parimisht është përcaktuar ose është dizajnuar
agjencioni apo fondacioni i veçant, për mes të cilit do të rimbursohen gjithsisht, do të rimbursohen të gjitha mikrobizneset e vogla dhe të gjitha të cilit kanë vullnet për të filluar një biznes të ri dhe të gjitha të lehtësohen për vitin e parë, për vitin e dytë nga të gjitha ngarkesat që vijnë nga pushteti lokal. Që vërtet prezenti të rimbëj si qytet ekoturistik është shumë e domosdoshme që në të gjitha sektorët të punohet, e para do të kemi një shkarkim të komunikacionit, që detyrimisht Prizreni është ngulfatur me rrugë të cilat ndryshin nga qytetet tjera, në brendësi janë të ngushta dhe nuk krijojnë hapësirë të lëvizjes së automjeteve, dhe kjo lëvizje ngadalshme sigurisht se emiton edhe monoksid dhe dioksid karbon të tepruar. Nga dhe në një farë mënyrë rrit koncentrimin në ajër dhe kemi një ajër jo edhe aq të pastër sikur se e meriton pra qyteti Prizrenit. Tjetra është element tjetër që ne të jemi qytet ekoturistik, do të kemi një hapësirë, gjithsisht tre hapësira i kemi përcaktuar të parkingjeve që janë në tre hyret në qytet dhe këto parkingje do të jenë sigurisht në partneritet përmes angazhohen privat apo forma tjera, të lirohet komunikacioni dhe të futet në qarkullim përmes trafikut urban, që do të jetë një linje veçantë për vetëm për autobuset urban, të cilët do të jenë me tabela të shenjëzuar dhe do dihet koha nisjes dhe koha arritjes. Në një farë mënyrë bëhet shkarkimi i dy fishtë i komunikacionit. E treta do të tentohet që të gjithë këto elemente përmes kompanisë që do marr, do të lejoj të gjithë ata të cilët janë me gjendje të rëndë ekonomike të bëjnë lëvizjet, domethënë lëvizje pa pagesë. Sigurisht se lëvizje pa pagesë do tentojmë të bëhen për të gjithë pensionistët, detyrimisht për arsye se ata e meritojnë diçka të tillë. Pastaj lëvizjet kemi menduar. Kushtoi mbuloi këto shpenzimet? Unë mendoj se kompania që do të kontraktohet, do të marrë si obligim që të kryjë një gjithë të tilë, sepse janë pjesë e cila ka punuar mësë shumëti dhe mësë shumëti ka kontribuar një farmyre, por edhe është anashkaluar, ose mësë temë se edhe është abuzuar shumë me ta. Tjetra, elementi tjetër është që Prizreni tjetë vërtet qytet ekoturistikë, do të trajtojmë elementin kulturë, elementin e monumenteve dhe elementin e gjitha standardeve që Prizreni tjetë pjesë e UNESCO-s. Ne, ka pas tentativat të ndryshme, por në asë një mënyrë nuk e më plëcu kriteret që ne të futemi në UNESCO. A ka shansë, shansat janë të mundshme në që se ne do të bëjmë konzervimin e monumenteve natyrore dhe këtë konzervim është i domosdoshëm për të parandaluar dëmtimin e tyre të më të tjeshëm. Njëkosisht, rivitalizimin e gjitha atyre monumenteve që tjenë në shërbim të vetë qytetarit. Tjetra, është menduar shumë gjatë që grupet caktuara, rinis, që kanë elemente apo kanë tendenca për të zhvilluar një funksion të caktuar, për shembull qoftë muzikës, qoftë edhe elemente të tjera, të sportit, të sponsorizohen në forma të caktuara përmes këtij fondacioni, i cili do të jetë në kuadër të komunës dhe i deponuar edhe nga privat të ndryshëm për donacione të jashtme. I gjithë ky fenomen, pra që Prizreni të jetë qytet ekoturistik, do të krijojë hapësirë që të kemi 200%, pra rritjet e numrit të turistëve, për arsye se ky numër do të bëjë një fluks, pra do të bëjë një fluks drejt Prizrenit, duke krijuar hapësirë të akomodimit, por edhe të lëvizjes së tyre përmes ciceronëve që pajtohen plotësisht se ciceronët janë ata që do të bëjnë udhërrimin jo vetëm në qytet, por edhe jashtë qytetit drejt zhvillimit të turizmit rural. Do të një hallk lidhse direkte në mes të Prizrenit dhe fshatrave që rrethojnë, sidomos të pjesës së Sharrit, që janë fshata që janë vërtet atraktive dhe ne deshëm apo s'deshëm ky është obligimi ynë. Dhe si pushtet lokal, Prizreni vërtet është Prizren me vlera dhe këto vlera ne duhet i trajtojmë. Mos harrojmë se ne do të fillojmë gjithmonë nga vlerat, sepse vlerat na çojnë tek zhvillimi. Nuk do të mirëmi shumë me probleme, por do të menaxhojmë ato që mos të zgjerohen dhe mos të bëjnë një metastazë më shumë në dëmtimin e zhvillimit ekonomik. Po mirë, zotë Besa, atëherë shkojmë një shkëputje shkurtër marketingu dhe rikthehemi për pak minuta. Prokredit Bank me versionin më të ri i banking ju mundëson të paguani tatimet, kontributet pensionale, faturat mujore, shpejt e lehtë nga kompjuteri juaj.
Më në fund në shitje edhe te ne. Teknologji bashkëkohore e detergjenteve në pluhur, e pranuar anemban botës. Compact Max 100 do të thotë se detergjenti juaj i preferuar tani është më i koncentruar dhe në paketim më të vogël. Dhe se sasinë e njëjtë të teshave, tani mund ta lani një lloj mirë me më pak detergjent. Harxhim më i vogël i detergjentit, efikasiteti i njëjtë, më shumë kujdes për ambientin me Compact Max 100. Andaj kërkoni këtë shenjë. Masa e njëjtë larjes, maksimum 100 gram. Për dhëmb dukshëm më të bardhë me Aqua Fresh Intense White. Tani mund ta shijosh atë që të pëlqen. Fal formulës me mikroperla dhe shtresës mbrojtëse, dhëmbët tuaj e ruajnë më gjatë bardhësi. Provo Aqua Fresh Intense White. Ambalazh gjeniri, e njëjta shije e mrekullueshme dhe për kujdes ditor nga Aqua Fresh. Kosovës po i vjen ditë të mirë. Voto 62. Alianca për ardhmërinë e Kosovës. Croissant i ri 7 Days Max. Croissant 7 Days. Tani edhe më i madh dhe më i shkrifët, me drum më të butë dhe plot mbushje kakao. E re, 7 Days Max me kakao dhe 7 Days Double Max kakao dhe vanilje. 7 Days Max, për knatësi maksimale. Më në fund, shkëlqim brillant dhe vëllimi lehtë së bashku. Shamponi i ri Nivea Diamond Volume, formulë ultra lehtë me grimca diamanti të vërtet. I jep flokëve tuaja një shkëlqim të bukur dhe vëllim të lehtë. Kreçuje nevojitet për të shkëlqyer. Produkti i ri Diamond Volume nga Nivea. Section and headed in the most obscene direction. The father got the mic and then confesses his love for you. Everything will be alright after my connection. Oh, told me about later on. Oh, could I get a how about now? Shije fituese, qumshti afsku nga Ljubljanska Mekame. Manigram është këtu për të ju ndihmuar. Nda ju ofron transferim parash të shpejt dhe të lehtëshëm, gjithkund në botë, për të ju sjellur më pranë me të dashurit tuaj. Manigram, ju sjellim më afër. Dardania, institucion dhe lider në arsimin universitar, ofron programe unike me staf të përzgjedhur akademik me profesor të shquar ndërkombëtar. Puna e suksesshme dhe vlera të ndërtuara 10 vite më radh pasqyron zhvillimin e studimeve të doktoraturës në partneritet me Universitetin e Bolonjës, Nicës dhe Barcelonës. Zgjedh programe atraktive, jepi kohë të duhur jetës tënde për të dëshmuar. Studio në mesën e të dëshmuarve. Ju mirëpresim. Kolegji dardania.eu. Fabrika për prodhimin e konstruksioneve të çelikta dhe përpunim të llamarinës Eurometal. Prodhim dhe montim i konstruksioneve të çelikta. Eurometal. Llamarinë e përpunuar në formë tjegulle dhe trapezore me elemente përcjellëse për kulme e tavane. Profilet trigipsit dhe elemente për ventilim. Prodhim dhe montim i strukturave masive nga llamarina. Eurometal. Zgjedhja më mirë për objektin tuaj. ProCredit Bank me versionin më të ri i banking ju mundëson të paguani tatimet, kontributet pensionale, faturat mujore, shpejt e lehtë nga kompjuteri juaj. Mirë, atëherë mi kthyer në pjesën e dytë të këtij emisioni, do flasim për kaosin urbanistik që aktualisht ka komuna e Prizrenit. Duke përfshirë edhe ndërtimet pa leje, zona e mbrojtur, mungesa e parkingjeve, si do ta zgjidhni këtë çështje, zoti Gabashi? Njëna prej sektorëve të zhvillimit ekonomik që ne synojmë ta zhvillojmë edhe më të tjerë është ndërtimi, po ndërtimi të bazuar në plane rregullative detale. Pjesërisht disa lagje të qytetit janë me plane rregullative detale, po fatkeqësisht janë shkel me dy koma të plane rregullative për interesa. Në cilat zona kemi shkelin, në cilat pjesë të... Po si do mos qenda historike e Prizrenit është keq trajtu sa i përket, edhe kur është masi është bëma provimi i ligjit për qendën historike të Prizrenit, gjithashtu edhe pjesë që janë via dyte, ma po jo zona, por po zona dyte Prizrenit është ngulfat me objekte të cilat nuk përkojnë me hapsirën ku janë, dhe ne synojmë që komplet qyteti Prizrenit të kompletuat me plane regulative detale,
por edhe gjitha fshatrat e komunës Prizrenit të kompletojnë plane regulative, detale, për shkak se na nevojitet shumë zhvillimi i matutjeshëm, si në vendet rurale ashtu edhe në urbane. Gjithashtu, kur të arrim me bon partimin e gjitha plane regulative për krejt qytetin, përveç interesit që është i qytetarëve, por edhe i qeverisë lokale, sepse rritet vlera e tokës ku janë ato plane regulative, ne do të synojmë që çdo kund ku janë plane regulative detale të lehtësohet dhënia e lejes, por të respektohet strikt planet regulative me hapësirat e gjelbra, me shtigjet përkëmësor, me parkingjet e nevojshme, me qerdhet dhe gjitha objekte tjera përcjellëse apo hapësira tjera përcjellëse të cilat duhen për një jetë dinitetshme. Sa i përket parkingut si problem i madh që është në Prizren, ne nuk do të synojmë me reduktu qarkullimin në Prizren, se pa qarkullim s'ka dhe zhvillim ekonomik, po do të synojmë me zgjidhje problemin e rrugëve. Kemi një projekt kapital me cilin synojmë që së paku pjesa vjetër e qytetit, aty është problemi kryesor për parkingje, ta shfrytëzojmë parkingjet në toksore, të cilat kena mundësi në përputhje me planin para prap që është bënë për rregullimin e shtratit lumit, njëkohësisht të rregullohet edhe shtrati lumit edhe rruga nën toksore dhe parkingu nën toksore të fillojë prej kuvendit komunal ku është aktualisht deri te lidhja Prizren dhe deri te shtëpia Bardh. Po mirë, zoti Gryzep, çfarë do të bëni ju me ato objekte që janë ndërtuar në qendrën e objektit, në qendrën e qytetit, objektet pa leje, janë disa objekte e cilat kanë dalë jashtë planit, të cilin e ka komuna e Prizrenit. Ka bukur shumë objekte të tilla, nuk ka vetëm qendra e Prizrenit. Prizreni në plan regulativ ose urbanistik zhvillimor ka disa zona të ndara dhe për fat keq në zonën e parë, mbrojtëse aty ka te kalime të mëdha të lejeve që edhe që ato që janë dhënë, por për fat keq kjo është bërë ose është zhvilluar para syve të institucionit. Absolutisht me to do të merret ligji. Sepse në fund fundit nisma qytetare për Prizrenin është idhëtare e denjë e respektimit maksimal të ligjit. Është për ta keq sepse jo vetëm në zonë, po edhe në zona tjera, madje edhe dikur e aprovuar nga kuvendi komunal zonë Gjelbër, tashmë shëndru në zonë ndërtimore, për fatë keq aty nuk respektohet asë një kriter dhe ndonjarë kemi debatet më dha se jo duhet leju ndërtimi i til, por aty nuk shë respektohen asë kriteret e shëndetit publik në ratë parë për populatën, sepse nuk mund që ndrojnë një ndërtesë në gjitas me ndërtesën tjetër, me ndonjë në një distancë thajmi 4 metra dhe të mos ketë musia qarkullimi tarit dhe të mos flasë për gjana tjera. Prandaj në këtë plan zgjidhja do të ishte në radhë të parë që komuna të prijë bizneseve me plane rregullative, duke respektuar interesin publik në radhë të parë dhe interesin individual pastaj të mënyrë të dy këto të ndërthurën njëna me tjetrën. Sigurisht që për këtë do duhet ngritur edhe kapacitetet e inspektorateve komunale, natyrisht që organet ullëhesit të komunës në këtë rast kryetari, sa është kompetencë direkte e kryetarit të menaxhoj drejtorit në komunë, duhet të jeti pa kompromis për të ndërprerë një dukuri të tillë në komunë. Po, zoti Softa, kur falem te inspektorati, thot, sa ka bërë punë inspektorati për të parandalu këto ndërtime? Ka pasur ndonjë iniciativë me që jetonin Prizren? Në të gjithë e dim që për urbanizm shumë kemi fort edhe shumë kritika kemi pasur. Po me që është pika më dopt që ka Prizren, dhe është urbanizm? Prizreni maj dopt, por Prizren i ka shpirtin, shpirtin e Prizren i kanë prish. Shpirti po shkatrohet? Po shkatrohet shpirti, po qka duhet me i bo? Duhet të organizohet me mirë, duhet ekspertet të japin fjallin e vetë, për arsye se shumë vendet jonë asi i cunguar, asesi, kur është çështja e monumenteve historike, pa është një thesari i Prizrenit që duhet të ruina, për arsye se të gjithë jemi interesum të bëjmë një Prizren mërgaritar, që me të vërtet meriton Prizrenit. Po, si të zabëni mërgaritar? Si duhet asi, ato objekte që jënë dërtu, për shembër në ato vendet që nuk kanë leje ose kanë leje, ato objekte du disi me regulu me liqë, por ato objekte që kanë dërtu në atë regionin e parë, ku janë objekte historike që vlefshme janë, që du të rrut, ato patjetët du të disha të botë. Unë nuk po thomë që du të rënot, por disha të botë aty të mirët në
në plan program i udhëqësisë e komunës, pa tjetër, se Prizreni, Prizreni është qyteti i njoftë në botë. Prizreni duhet të ruhet, jo të gjithë duhet të ruhim, për arsye se për zhvillimin e turizmit, për zhvillimin e ekonomik, për zhvillimin e lamit e të dryshme. Po, o zëtë regja, qëfar do të bënë ju për të ndryshuar të gjendje të urbanizmin komunë në Prizrenit? Lëvizja dhe ndosje, dhe më thonë, krahas alternativës e ka për herë dhe kritikë, sepse ashtu dhe jemi ndërtuar në fakte në vërtetë. Pra ne kemi zgjidhje për këtë punë dhe mendojmë se drejtoria përkohës si, pra që mirët me këtë punë, besoni që nuk ka para paras mjetë për shembull rënimin e ndërtimeve të paleje. Pra nuk ka qenë interesuar pra që në fillim dhe në etap të parë që të ndaloj pra të ndaloj në esens në ndërtimet të paleje. Dhe kjo tregon edhe seriozitetin e pushtetit kashi edhe qytetarë. Ne qysh në fillim kemi qenë pra kundër zonës historike, sepse zona historike pra ndonë në dysh autoritetin dhe në këtë rast kemi një farë dikotonomia autoritetesh, atë komunal dhe atë fetar, gjë që edhe disharmonizon këto dyja që më vonë do të kesh shumë probleme. Po, që do bëni me objektet që ratë janë me këtë? Ne keni zhide për të qështja? Po, sigurisht. Ne kemi menduar që aty duhet të bëhet një analizë dhe çdo gjë pra duhet veprohet në pajtueshmëri të plotë pra me ligjin. Nuk po themi që duhet të rënohen objektet të cilat pra i kanë bërë qytetarët dhe i kanë bërë në pamundësi, mirë po flasë për ato objektet të cilat me gjithat i kanë të kaluar për masat edhe limitet të ndryshme. Pra nëse mund të regulohet diçka jemi për ta regulluar, mirë po jemi që me gjithat pra ta orientojmë qeverisjen lokale të lëvizjeve vendosje kryesisht në aspektin e ligjit dhe ligji pra edhe e qartëson se çka duhet të bëjmë ne me ato objekte. Ndërsa sa i përket vend parkimeve, mos të mbes bësh, ne mendojmë se qyteti i Prizrenit pra është një qytet tani për tani i kaosit, ku edhe trotuaret janë zënë pra jotëm nga mbetorinat, por edhe janë partitizuar kryesisht për parkingjeve politike, sepse ato prona, ato zona janë pra uzurpuar në formë të jashtë leshme dhe mendojmë se në qeverisjen e lëvizjes vendosje, zgjidhja jonë do të ishte që me gjithat ato zona të lirojmë, të kryojmë pra parkingje pra në vendet e urbanizume, mirë po të kryojmë më pak parkingje sa i përket zonës së historike me qërastas që ishim kundër, dhe kështu pra të kryojmë një model modern të inkasimit të mjetëve. Po, sot i këzolle, keni ju zide për të qështje? Fatmirësisht në kuadrat komunës së Prizrenit ekzistojnë planet dhe dokumentet për mbrojtjen e qendrës së qytetit dhe trashëgimit kulturor. Ekzistojnë, po si janë respektuar ato? Po fatkeqësisht nuk kemi vullnet politik, mungon kultura e llogaridhënies dhe vullneti për ndëshkimin për këtyre dhe fatkeqësisht trashëgimia kulturore dhe qendra e qytetit është bë viktime ndërtimit të egërt. Ne mendojmë se me respektimin e dokumenteve profesionale që janë hartuar, ne mundemi me siguru qytetit mbrojtjen e vlerave me të cilën e kemi ndashtur dhe e kemi njohur qytetin. Dërsa sa përket pyetjes konkrete a do të rënoni në nivel në asamblen komunale, kjo çështje është diskutuar, është hartuar edhe një rregullore, por tani është anuluar për shkak se duhet të jetë në konform ligjit. Jemi i lumtur sa kemi dëgjuar për gjatë hartimit të platformës sonë politike në kuadër të ligjit do të kopiohet një ligj nga Republika e Shqipërisë që çdo pjesë mbi kalim në kuadër ndërtimit të lartë do të takojë pronës publike. Në qoftë se do të ketë te kalime, atëherë ajo pronë do të jetë pronë publike. Edhe shpresojm të jetë ashtu dhe mos të diskutojmë atë rënojmë, a mos rënojmë, sepse nuk ka më pas ndërtime të larta. Dërsa për parkingjet, edhe më herët si që thash, edhe takoj drejtimit komunikacion në gorë, jam student të doktoraturës, Prizren nuk kemi hapsira për ndërtime as një nën kalime, as mbi kalime, në qovë se ka hapsira nuk kemi kushte si komunë, dhe kjo, por si do të zgjedhim këtë problem, kjo problem zgjedhet vetëm me anë të transportit publik. Me një transport publik me efikas të volitëshëm për qytetarët, ne si qytetarë nuk do të jemi detyruar brenda Prizren, brenda një hapësire që
20 minuta për një skaj, të prizrenit lëvizim, të marim automjeturën ton private, por e shfrytëzojmë transportin publik edhe besojmë kjo ngarkesë në kuadrët komunës nuk do të harohet në pa, mandatin tonë. Zoti Kosova, qa keni para pari që ndryshoni do të në këtë kaos urbanistik nëse mund të ashtu imshë kushtimisht, qa thot alternativa juve? Alternativa ime në dallim nga zotri Softa, unë jam maj, pas ati më i vjetri. Mua më mbrengos fakti se i lindur në Prizren me stërgjyshë me gjitha, duke vizituar Beratin, më kujtua Prizreni i fëmerisime. Po, si ka qenë Prizreni i fëmerisë, si është sot Prizreni? Prizreni... Si du të arikëtheni atë kujtim? Me shumë nostalgji, me shumë emocione... Jo, me punë praktike, si du të arikëtheni? Po, në mënyrë praktike, unë u kujtëm politik atë Prizren që e kanë shkatruar. Inxhinier të më pashëm, në qendën Arasta aty, gjdo her mendoja kur si fëmija po si rritur nga kaleja shiqoja se kur do të jem unë një her u theqës në i Prizrenit dhe do të rënoja të gjithë aty 4-5 objekte që janë aty të ëmbëltorja qytetit të ishë ndërtesa progresit dhe aty. Mu fatkecisht me ardhjen time në politik dhe në asamble kjo ndryshoj përse keqë. Më kujtohet Prizreni i vjetër me objekte të vjetra, me qerpiq, me tjegulla, me rasa, me të gjitha. Po për sot Prizreni nuk i ngjan asaj. Pa. Ndoshta ne të gjithë jemi fajtor, por unë, zotri Luli, kemi qenë zë i fuqishëm që këto mbindërtime të mos jenë fare në Prizren. Po, çfarë do bëni me këto mbindërtime? Mbindërtimet fal Zotit, unë i besoj Zotit, Partia e Drejtësisë beson në Zot. Duke pasur parasysh se Prizreni me rrethin është qendër seizmologjike, lutë Zotin që kur tërmete mos të ketë. Nëse tërmete do të ketë, atër objektet për rreth, objektet për dhese, 2 kaqe, 1 kaqe, do të jenë nën gërmavat të këtyre objekteve të mëlla. Qa po bëni me këto objekte? Me këto objekte do të zbatojmë ligjin në me donacionet që do të fitoj, që do të jem kuretari arsëm i Prizrenit, do t'i rënoj, do t'i bëj 3-4 kaqe e jo 8 apo 12 kaqe. Mirë, faleminderit. Zoti Bresa? Faleminderit shumë. Në... Do rënoni dhe jo apo? Jo, do t'i se gradualisht dhe qënë se ta ndojmë pyetjen. Pjesa parë ishte si të shkarkohet komunikacioni, po më duket se dhe rikun e fasha, me gjithat të... U përgjyshë më erën të pyetje, të këthemi të ngërtime. Ndosha e meta bërgjat ata të cilët mund t'jeni të gadruar dhe më vënes, me t'jemi të kujdeshëm dhe ajtyre. Komunikacioni i cili dhe tjetë i liruar, dhe kjo është programi AKR-s, që dalohen për i programet të tjera, dhe çdo parti ka programin e vet. Pra do të ishim këtë me një partia, po mos ishte ndryshimi i programit. Lirimi i komunikacionit detyrimisht duhet të bëhet përmes për kushtin gjithsesi të gjitha veturat që futen invazionin në qytet duhet të kenë parkingje jashtë qytetit. Jo ata vetëm ata që bëjnë biznes kanë biznes po trafiku në ban biznes, po dhe një linjë do të jetë e liruar vetëm për trafik urban. Ndërsa tjetra mund të jetë për veturat që bëjnë se na nuk do ta ndalin biznesin. Është alogjike të ndalohet biznesi. Kamsi zëron rrugën. Normal, jo, janë dy kursi dhe dy kursit njëra shfrytëzohet për bus, tjetra shfrytëzohet për lëvizje të qarkullim të automjeteve që bëjnë transportin e gjërave të ndryshme. Ndërtimeve. Besoj se shumë po të ceket ligji. Ligji ka qenë. Pa. Ligji është shkelur. Me qenë se shkelur ligji, të gjitha ta njërës të cilët kanë pas guxim që të shkelin ligjin, ata të ballafaquohen. Por, qeverisja e re, duhet të zbatojë një model që është modeli quajtur Amerikan, që zbatojë të dhe New York, që nënkupton. Të gjitha ta të cilët kanë të i kaluar para masat, faktikisht e para përcaktuara, me projekt, duhet të ndëshkojnë me sistemin e taksimit 3 apo 4 fish tax që ata të mbushin arke në komunës derisa vetë të fillojnë të largojnë çdo tjegull nga mbindërtimi që ka bërë. Kjo po ndodhë në shtetet civilizuara dhe diçka e këtil kjo ndodhë. Asë nuk do të ketë kacafytje ose probleme tjera, por do të vijë çdo njëri qytetar do të ndërgjecohet se do të jetë i ndëshkuar reformën e caktuar. Dhe diçka e tillë mund të ndodhë dhe duhet të ndodhë.
sepse Prizreni e humb motivin e vetë si qytet kulturo-historik dhe nuk guxojmë ne Prizrenin ta degradojmë në atë formë që si sa kolekte që e ka ndryshuar formatin e tij. Ne jemi për zhvillim dhe ka qenë një problem se në ngarkesat të cilat janë bërë pas luftës së Këndej ka qenë një zhvillim shumë i hofshëm ekonomik, Prizreni nuk ka mujtë të përballoj për shkak këtë gjeografisë e tij që ka, dhe njëkohësisht unë nuk e shoh problemin vetëm te qendra historike ose qendra e parë si quhet, por unë po shoh problemin tek zgjerimi ose arteret sekondare të Prizrenit drejt fushave, duke gllaburuar fusha dhe duke krijuar një kaos të dytë urbanistik i cili nuk është prap i dizajnuar ose i origjinuar ashtu siç e kërkon një qytet që është në vlera kulturo-historike që është qyteti Prizren. Gjithatë janë paramasa ose që duhet me fokus dhe me grupe ekspertësh, qoftë edhe ndërkombëtar, për të ridizajnuar ose rifunksionalizuar në këtë mënyrë programet, sepse ne jemi detyruar të bëjmë edhe prishje ata të cilët janë futur jashtë linjave të përcaktuara rrugore, sepse kemi probleme me kanalizim, kemi problem edhe me ujësjellës, por edhe me rrugë. Mirë, faleminderit zotë Bresa. Se më lejet, bëjmë të vogël që të ketë në formë të sqarimit, sa i përket ndërtimit, ose mbi ndërtimet, mbi ndërtimet në Prizren nuk janë dukuri si që janë mbi ndërtimet në Prishtinë. Pra gjithmonë flitet për ndërtesat e reja që kanë filluar të ndërtohen, të mbin për ditë që kaçmëria e tyre shkon jashtë lejeve. Ka shumë pak mbi ndërtime në ish ndërtesa që kanë. Ka ndërtime pikërisht në zonën e parë. Te zona e parë mbrojtëse edhe këtë duhet ta kem ta themi para njerëzve se ajo zonë në një kohë është shkatru edhe në kohën kur kanë sundu serbet, që sheni, në që se thajmi ashtë historini ndërtes me tula, me blokat Lendovicës e ndërtume, 2 metra me 3 për pjet, ajo se ashtë histori, por komuna si institucion, dhe duhet pri me plan konkret për ta reguluat zonë rrëtëpar, dhe të mos lejoj asë një të i kalim të lejeve që i jep në eventualisht. Në këtë kuptim kjo ndalohet. E dyta, nuk ka mundësi të rregullohet urbanizmi në qoftë se komuna, për si drejtëria për urbanizëm, nuk prin me projekte detale urbanistike. Është krejt normale, biznesi privat të hecë, nuk e pret komunën neglizhencën e institucionit, domethënë në këtë plan, dhe zgjidhja është pikërisht këtu, sepse ka ligje, edhe për qeverisje lokale, sigurisht ka ligje edhe për ndërtim. E, në këtë rast, nështë ka mundësi që ndërhyjë edhe Ministria për mbrojtjen e mjedisit. Po, zoti ka bërë, një skerim. Jemi keq kuptua. Po, dili, nuk e pata me ju, e pata përgjësin. Në fjala, unë e këtë ka fjala, mbi ndërtim, e ka kuptimin e mbi ndërtimit, mbi lejen e lejuar. Që se ti i lejuar me projekte, ke 5 katë, dhe ke bo 7 katë, kjo qëtë mbi ndërtim. Ta dëgjojmë zotin Gaboshi pas taj zotin Dreza. Se kemi bitë dërtu mbi ata. Ta dëgjojmë zotin Gaboshi. Se këto probleme që janë shkaktu, na kena më bëthavaqu me këto probleme edhe një kodë gjatë, nuk është dhe qështja mbi ndërtime, është qështja të kalimit në gabarit, në gjersia për në gjersi. Dhe problemet më të ndoja nuk janë mbi ndërtime, ato së paraqesin në i problem. Problemet paraqitet në hapsira që janë zonë, nuk ka vende për trotuar, nuk ka vende për parkingje, nuk ka vende për me kalu këmsort, këto janë problemet kryesore dhe prej ndërtesis del drejt për drejt në rrugë kryesore. Gabariti i te kalum është e keqja ma modhe që ka ndodhë në Prizren. Fatmirësisht, ndërtimet masive kanë fillu këto 2 vitit e fundit dhe ne me qeverisin e re do të kemi shansë që mi bile këto që ka janë ndërtime si për dhe ato cira do të ndërtuar në mi regullu. Sa i përket inspekcionit atë maherët, inspekcionit se ka kry punën e vetë. Nuk e ka kry, edhe dyshoj që shumica janë korruptur, dhe realisht, ose tash inspekcioni është i korruptur, ose organet tjera drejtësis nuk kanë funksionu, sepse ka shumë pa ditë cilat ju kanë drejtu, ose lanë cilat ju kanë drejtu gjykatës, po nuk është morë dhe më tash kërgjohë, s'kemi pa. Do të bëhet një studim i objekteve cilat janë ndërtu pa leje, a e studim të regon se ato objekte cilat nuk prishin kunde, kanë mundësi më konë kompaktibile me rrethinën, më legalizu, kurse ato cilat prishin strukturën, e asoj pjesët do të hiqen, pa marë për asyrë se janë të ndoje dhe se janë... Ta dëgjojmë, zëtë në rejtë. Faleminderit, mendoj që për qëllime elektoraliste, mos ta merë askush për personali, sepse nuk e ka me ju, pra me gjithat, qyteti Prizreni me gjithat është në kaos urbanistik. Këto duhet të thejmë me gjithment, edhe pse pra njeve në shikojnë
domthon shikuesit edhe pse ne pra domthon edhe ata të cilët domthon kanë bën mbi ndërtime te kalime edhe kanë zon pra hapsinat e ngushta na shikojnë megjithatë duhet t'ua them edhe të vërtetën edhe duhet t'ua tregojmë edhe zgjidhjen për ta. Mendoj që jo vetëm në kohën e pushtusit, po qysh nga koha e LDK-s sa ishte në pushtet, e deri te koha e PDK-s, këto pra, domethënë kaos urbanistike, kështu të themi, mbi ndërtime, te kalime, e vazhdojnë punën e vetë dhe siç duket nuk ka të ndalur. Pak më parë thash që drejtoria përkatëse, pra edhe që mirët si domethënë edhe inspeksionin në atë aspekt nuk ka parapas mjete për domethënë ndërhyrje në kësi raste. Por mos me pas pra shkatrimet të objekteve të mbi ndërtime, nuk është dash me pas mbi ndërtime. Dhe Lëviza vendosi e thash edhe më herët, e ka pra qasjen në atë formë që të bëhet një analizë aty, të shikohen objekte të cilat domethënë janë të mbi ndërtuara, të tekaluara dhe megjithatë pra të mundohemi të rregullojmë diçka. Dhe në fund fare, sigurisht se si pushtet, ne nuk mund t'i, domthonë, t'i lakojmë ligjit dhe duhet ta zbatojmë në përpikmëri ligjin. Nuk po them që t'i rënojmë ato objekte, në asnjë farë forme. Mirë po them që megjithatë duhet ta zbatojmë ligjin edhe nëse ligji pra thotë t'i rënojmë. Pra edhe nëse ligji e parashet të mundshme që megjithatë legalizohen objektet, disa objekte të cilat nuk i kanë tekaluar edhe paramasat, atër ne shojmë edhe të më thonë të mundshme. Po, të kthejemi në pjesën e fundit, pasi që jemi shumë kandidat dhe ka po ecën shumë shpejt. Pse duhet qytetarët e Prizrenit të votojnë AKR-n të zgjedhë përgatësisht juve si kandidat? Mendoj se mesazhi më i mirë është ai i cili është programi i cili është duke u elaboruar në përpikmëri. AKR është fuqi ose promotore e zhvillimit ekonomik. AKR në Prizren, dega në Prizren, është e përbër nga shumë të rinj dhe kemi një fluks të rinjës që e dalon pra AKR-n e dikurshme të Prizrenit me këtë të sotme dhe të gjithë asamblejës të cilët janë kandidat faktikisht për asamblej janë shumica të rinjë dhe prej tyre 22% janë gjinisë femërore që e bën shumë të dallueshme prej shumë subjekteve tjera ndoshta edhe na kanë zeli nga pak. AKR e ka programin e zhvillimit pra Prizreni qytet ekoturistik që nënkupton kthimin e Prizrenit kuptimin e historikut ndërsa regjenerimin dhe zhvillimin në kuptimin e kërkimit të kohës. Pra janë dy elemente që do ta ushqejnë njëra tjetrën pa e dëmtuar, është një lloj komensalizmi që pa e dëmtuar procesin vjen deri tek zhvillimi, gjenerimi i të ardhurave për qytetarët. Dhe qytetarët do të ndjehen të qetë, do të jenë më atraktiv në pritje të turistëve dhe njëkohësisht do të krijojnë dinjitetin e zhvillimit dhe jo të kërkimit të ikjes jashtë qytetit. Këto elemente janë të mundshme të bëhen përmes fondit, që thonë të zhvillimit, po jashtu edhe përmes donacioneve, të cilat janë detyrimisht të nevojshme për fazën e parë që ky program të marrë dritën e gjelbërt dhe të fillojë të zbatohet në praktikë. Faleminderit. Zoti Kosova. Po, pa dashur të polemizoj përsëri. Unë deri. Po mirë. Po. Pse duhet të votojnë sepse fare pak kemi kohë. Pejtim Kosova është i sinqert. Pejtim Kosova kërkon drejtësi. Pejtim Kosova besëm në Zot dhe Pejtim Kosova ka frikë nga Zoti. Për atë arsye, qytetarët e Prizrenit duhet të votojnë Pejtim Kosovën. Sepse edhe unë isha pjesë e AKR-s deri dje. Po për 7 vite AKR-ja nuk bëri kur gjo. Unë kërkova që AKR-ja... Ta lëm të pjesën. Pajtim Kosova... Pajtim Kosova... Që se potencohet AKR-ja... Pajtim Kosova... Pajtim Kosova... I pari... Ta lëm arde në Kosova... Mirë, të besa... Po, në mënyrë... Sulen të gjithë mërgjimtarët nga Evropa. Po, dhe kjo arsye vetëm pse duhet votuar juve? Po, se kam shumë ide të çelluara, të sigurta, të sinqerta dhe ekipi im që vullheq partia e drejtësisë është shumë aktive dhe shumë e përzgjedhur. Zoti Gizolle. Sepse për Prizrenin ka ardhur koha ndryshimeve, si parti konservatore kemi platformën politike, kam idenë
kam idejnë platformën politike bashkuose dhe integruose, nuk premte atë që nuk bëhet, nuk do të mire me politika ditore, dërsa për problemet dhe sfidat e qytetarve do të kem zgjidhje dhe alternative pragmatike racionale të bazuar në parime, do të punoj për parandalimin e shërbimit në për interesat e grupeve të caktuara, së bashku do të qeverisi me qytetarë, së bashku do të qeverisi qytetin dhe do të punoj në interesat e tyre, do të kem një qeverisje ku si prioritet do të vendosim zhvillimin e qytetit dhe mirëqenien e qytetarëve. Po, zotë Rezaj? Sepse ne jemi ndryshe nga gjitha subjektet politike, dhe sepse ne me gjithat pra kemi demokraci të mbrendshme. Demokracinë të cilën e kemi për së mbrendshme ku dalë edhe unë si kandidat për kryetar, po ashtu në gjitha strukturat, mendojmë që duhet të përvetësojmë në dëna aspektin e qeverisë lokale. Së dyti, mendoj që fundet tona janë transparente, nëse e vreni që të gjitha shpenzimet të cilat i kemi bërë në fushat, ne i kemi në formatin online, mund të hynë në vetëvendosje dhe të shikoni ato. Pastaj, zotë Ibrahim, pastaj. Dhe më pastaj, mendoj që lëvizja dhe vendosi hynë për herë të parë në zgjedhjet komunale, pra kur patëm garuar, atëherë patëm qenë zgjedhjet parlamentare dhe fatkeqësisht jo edhe ato komunale, jemi një pleadë re, ne nuk hynë pra për të qenë pjesë e koalicioneve të matematikore, ne hymë si lokomotive ndryshimit dhe hymë pra për të ndryshuar Prizrenin, hymë me listën më të re të gjitha profileve dhe të gjitha pra moshave për së mbrenda dhe hymë sigurisht pra si pjesë e ndryshimit për të ndryshuar Prizrenin në qeverisin tonë me figurat të pakompromituara të cilat nuk janë pjesë e korupcionit dhe nepotizmit dhe të cilat pra sjellin risi dhe sinceritet dhe me gjithat sjellin alternativën më të mirë pra për Prizrenin. Pa, zëti Sauda? Alternativa demokratike e Kosovës është transparente, është konkrete dhe kemi disa objekte që duhet Prizreni me pas për të zhvilluar, për të gjeneruar vendeve punë të reja. Aty është reciklimi i beturinave që është për një hapësir për 500.000 banor që i bjen një akumulim shumë lartë edhe furnizon fondet e komunës shumë lartë. Mandej e kemi programet për zhvillimin e bujqësisë që duhet shumë ndryshime në bujqësi me bo me disa frytet që jonë dedikum për eksport. Sigurisht keni një për aroni, për boronisën amerikanve, na duhet të ndryshim në bujqësi, du më thënë, na duhet të orientohemi të zhvillojmë bujqësin për shkak se na nuk e kemi industrien, po prej prodhimeve bujqësore na mundimi me zhvillu... Po, si dhe është asyja kryesore, pëse Prizrenasi duhet të abësoj njëve votën? Unë në di? Arsyja kryesore pëse Prizrenasi duhet të abësoj njëve votën? Se duhet të votoj për arsyja se është zhvillimi industrius të aktuale. Shumë vende punë duhet të hapët, do më thonë, arsyja e këto. Se punësimi. Pa zgjidhje e problemit punësimit nuk e kemi na përpër. Mirë, faleminderit. Zoti Kryezir? Qytetarët Prizrenës duhet të mbështesin nismën qytetare për Prizrenin, për arsye se aty do të gjenë edhe eksperiencën, do të gjenë edhe profesionalizmin, do të gjenë kompetencën për menaxhim. Duke mbështet nismën qytetare për Prizrenin dhe mua si kandidat për kryetar, bizneset pra do të votojnë, do të mbështesin kryetarin që do të jetë me ta, do të jetoj me ta, dhe do të ndinë dorën e ndihmës në të bërit biznes, në sigurin për biznes, bujku jynë, gjithashtu do të ajtoj ndihmën tonë kërë votojnë nismën qytetare për Prizrenin, në kuptimin e lehtësimit për ekspozim dhe ofrim të produkteve bujqësore pranë qytetarit, pranë blerësit, gjithashtu do të hetoj suportin e nismës qytetare për Prizrenit në institucione, pra për nëzitje në zhvillimit bujësore me tutje, të agrobiznesit, të blekëtërisat të ku kemi ven. Shkolla do tjetë më regut, do të ketë më shumë siguri, do të ketë më shumë mjetë për
organizimin e saj, mjeku do tjetë afer pacientit. Mi, zëti ka bashi? O, fatkesir, sonte nas kem gjendje as fragmente shumë sektorve të programit mi shpalos. Me zëtë të tentuam, sa do pak, sepse... Nuk është e mjaftueshme. Unë mendoj se qytetarët e Prizrenit duhet të votojnë për koalicionin AKLDD dhe mua si kandidat për kryetor komune, për shkak se kemi një plan shumë të qartë dhe detaj sa i përket zhvillimit ekonomik, me qëllimin e vetëm që me hap sa më shumë vende pune, me kriju një siguri dhe një perspektivë për tri tonë që sot sillen rrugëve pa punë dhe pa perspektivë. Gjithashtu duhet votojnë për neve për shkak se jemi të gatshëm me qeverisë ndershëm, me qeverisë me projekte konkrete, për kohë caktuar, me mënyrën si duhet dhe me buxhetin të cilin e dim se si do të arrijmë te ai buxhet. Unë mendoj që jemi alternativa më e mirë, nuk qytetarët e Prizrenit kanë besim te edhe të lista e koalicionit të AK, sepse kemi një strukturë jashtëzakonisht mirë të profileve të ndryshme në aspektin profesional dhe në aspektin e dijes, kështu që mendoj se jemi alternativa më mirë dhe më kompletuar për një qeverisje të ndershme dhe një qeverisje të suksesshme për 4 vite të arshme. Qytetarët e Prizrenit nuk kanë kohë mi hupë edhe 4 vjetë të i besu... Mirë, atëherë më duhet t'ju falenderoj gjithë dhe për pjesëmarrën. E kemi të kaluar kohën, kemi të kaluar kohën. Mirë, më duhet ta ndërpres sepse kam presion nga regjia, kemi të kaluar kohën. Mirë. Mirë, shikues të nderuar të koalicionit, ishte ky debati me disa prej kandidatëve për kryetar të komunës së Prizrenit. Pra ritakohemi në debatet e radhës me kandidat për komunat e tjera. Miru takofshim.